Për shëndetit tonë me mirë sërët në video, jom këthy këtu me vlonë, e këni po edhe veç të ditëve që jena të bo, ka dy video në ditje. Vlonë jem do me hi për partner në TikTok, do me hi në TikTok, me këshirë... Qenë të bo, kësu hi kur në TikTok, edhe... As instalume se ki, su që... Kështu për qesim, për të afronu në kështu, ti përë... Më ma shto të fërë, këku... Why does it happen to me? Sorry, you should have bought it. She told us. Give me like this. Fuck. Chop off, Andre. Boom. Moshua. Chuck you, Moshua, fam. Sam ship. Moshua. Pan it a wash course. Oh. Boom. E, kuku për neve, ku shë moshku shqiptar? A ne jetë më mos mi qëtë, që dhe kjo? Kjo më mirë për shka, a? Kjo më mirë. Kjo e lizu. Më një starë. Kjo më qëtonë që i përqina? Ko? A, prezent, më zi. E ka qëllua. Të e zhu. Kom qëllu, shka ka mendu. Okej, edhe one po tute është me të lecime. Hek, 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 s'pë më më Kështu kjo? Kjo youtuber, ja? A për nxë? Ja, për nxë. Ja pa shkallikën, për që të thash? Mosë youtuber. Kësha pas shef me... Roma Sala, a? Jo, po kjo ka qitë video në këtina. Këti ja kanë bloku Instagram i një qëtash, para do ditve, po ja kanë këthy. Sa youtuber kjo? Për shambo si ftyrë, qa kish pa si e me bunu kjo? Si kur ftyrë, se kish pa. Nëse e kështë pa dhru. Qka? Këtë e mkejt. Me qëllë kanala. Që si ty në pro qëllë kanala? Dinë ku shumë këtë nërmurë. Ku shumë? Komptar është. Qëla më këveç me qëllë kanala, së në shumë që në të euro më punu? Kur shumë nuk e na kur shumë ku ndër këtë në komptarëve që kësë për nxë? Në ku shumë këtë përmën? Në komptar është, reper. Kaloj e më shumë reper, tonë të gjithë ku shumë bërë reper. Hajde, komptar. I'm sorry. It's beautiful. Hey, you are so beautiful. What's your name? Can I get your number? Hi. What's up, Kula? Oh, no, normal. Hi. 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 Mos o moshku? Jo. Unë e ku qitë kapucin arsyja se... Po kom qef me qitë. Kaj e ka qitë kapucin, mos mira dillë me ashkri Karminin. Po dhurë fasadën. Fasadën dhja e. E ka e kune. Këtë një një stërë që... A për të kjo? Po. E, nështu me... No. Ha, me. А, кем медисон? Сейчас, тихо. Что за? Сейчас он хватай ее аккуратно. Че дорого идет, держи. Кома. Аккуратно. Гиш ты комис. Че дора. Одно ли один русиштен перфект, а их яру? Не. Что? Антонио. Ilva. Këti ki që shtu? Këti ki? Djema, qëre? To, se cili moshkull që e shetë që shtu së famen, së fangu me reagojnë që shtu? A dim se së reagojnë? Se mësu të në dhe ndë nejnë TikTok? E këto apë, gjë? Sërmallin së përnë dhe, a sërmallin së ka e dhe. Shqyri unë e kurë, unë me shkollë në kërë. E të asë të se gjokë, këtë e për s'ki. O, Ferrari, të asë të në kërë. A e ndjera të kërë, BMW-a. Kom. Që së Benzema,
A ke si Benzema e njejtë, a? Këtu, qëllë? Po, po. Po, ke njejtë si Benzema e. Kjo e pasat është me të. Po, a pja shë gishtin e ka vro gishtin të është ti që t'ka. Piiip! Ka që diçka interesant. Kjo... Aha, gjithi. Jo, jo, këto e në vujra. Bubi, bubi, ajde, bubi, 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 do pesh! Qëta, do në je përdal! Ajde, bubi, bubi! Që budi dhe që di, budi këtën? Rusa, qenga, bubi! E këto e kanë marrë video, veç që kanë... Ruki është pa që e malë, është... Molarka. Sminje më ka... Po, anë i dhe krejti gjithë të tukë. A krejtë ku ti tukë, ja? Opet kë? Opet. Me mu jo, valla. A përshë që për të të smush mushti me ta? E ka kë? Halla të kohë. Qa jo? E ka kë trej songs, kë konktore ka qitë për publike së femën edhe tash... Tu putë me të vë putë me ta. E që e shpim kë patë? Në kë? Luis Vitone, që e alë të tyre? Po kjo filtera që si. Po kjo më tamë, e që në të bërë zonë, në? Po dhe që veç ndrojë zonë, jo? A bon... Nardi... Nardi... Shka, bani! Arë, ku zonë të bërë më? Ku zonë? Sviden? Po... Pa da shimë Instagrami? Ajde... A mi njerë pi aty dhele në Instagrama? Reze që të post... Du me thonë kjo është shumë fake. Shumë fake. Fake një hek, hajt, hajt. Hajt shumë, pa të bëjnë tukje. Qo kjo? Qo kjo me ti? Po me kompjuter në ashtë e kanë bohë. Ofa! A te bojmë në njesëm një që... Kuhu, sa i madhe e. Jo, sa është i madhe, po dera e vogër. Jo, bre. Susera ka vëmës me pika ka ku, a son, holo, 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 holo. Në ka shpër dje? Jo, ma. Ullë që aty, pari u. Kuku, ujnja. E qëto e, gjë? Ka ma hëtë që. Kita ka pe? Qërë? Më në piru, na? O. Qërë, qërë, qërë. Ja, ja, qërë. Qërë me ti? Kusë më kërë? Po, po mi marim, po mi qesin. A, sto s'pe nxë? Me të lëshoni tu, më nu mi bin të anendat, mi shti në në gjim. Qërë të ti, se shumica nuk ti mu gatë me bitë e pjur ikë zoni, dalohet për bitin. Ju nuk keni normal, a din sekret që si copa në video, Metal Shoni është një menager i këtynve on records, ave mos ga bofshra, që në kon këta kon këtar. E ta shtu i bin talenta dhe rikish. Qa e shikon një mashku, që të dujnë për vete, qa e shikon? Mirë e tha jo! Një mashku! Koko dhe jej! U mos më dhe. Taj blisja. A, challenge i sot me nere si. Të dhut me puna. Që kjo është, qëre, që kjo është ajo se ta ka. Qifti ati që nga ka fitu sot. Nga ka fitu. Fitu. Palidhe nga ka fitu burë. Ja, që dhe në pasve copa që, dhe nga që ka, brajt nese. Që është përkohë kjo. E dhe me desa. Bo edhe. Që në përstoqenja, o, great vibe. Shkodram, palim deri shumë për supportin të oza. Kusho kjo?
A për gjithë të? Jo, për se më zonë kërkën të komentara. A? E kërkën komentara? Për e tërë. Kjo është jaran me ato pak pare që... Për shijet. Për shëndet shkodran shumë. Për qarë shkodran e? Kjo tha shkodran, për për shëndet, unë e shkodran pimeje. Fara u dhije. E, që kjo e, noj, a për njështë ta? Buksar, a? Butrin, tje. Këtë një farë budalë, mënë këtu. Mangupa, mangupa. Shumë, shumë, sa qënë të ditë me që përdo? Edhe mi qitë pjore. Që me që? Se me hi, kështo, edhe me dalë, me lurë, ku me ditë kërë ta? Kështë? Kështë? Gjetë ka po më qitë një edhe ju morë burë. Mani ashtu se zbënë. Yes, sir. Kur fara agimi? No. Zdjeshtë. Po shijet që pushtë fanë, a? Ja morë, stoj! Stap, pap, pap! Ndër këtash. Kjo është mëse qërën ke, mëse qërën pamjet parë, a? A petë kjo? Tom, që konë qëto? Që këtë ka për t'ja ka të bërëm, ku e di? Që kësa i aty? Manj! Me si me t'ka pështu? A kjo, kjo, kjo? A kjo e lë bote, që shpo dohet kjo? Ku ku djekë se i? A që e fëtyre, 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 fëtyre. Ha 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 ha. Ha ha ha. Masi fëtore të kazojtë. O, i shkoj kjeri. Në të nëte. Pse që shto? Po i bojnë që më. Tet me dy. Djema, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. Mos harroni me bo share, like, comment, edhe shirë mi të nashme. A ki diçka me thona, do më tash e bas nesër ti me hiqë si TikToka. Ja, do me instalu. Do me shumë më kesh.